Zëshevë, në fund fare, kam një pyetje për situatën, për hetimin ndaj Sali Berishës. Si pas jush, do duhet Sali Berisha të shkojë nesër në SPAK apo jo? Si pas jush? Shiko, unë, e para njërë, këto janë vendime që meren personalisht, unë nuk duhet të ndërysë. Dyti që, unë do atem që këtu ka një shkelje shumë të madhe të procedurave dhe këtu, dhe pikisht edhe të drejtave të deputetit. Kemi një mënyrë të veprimit një regjimi arrogant, i cili nuk pët as për kushetutën, as për regulorën e parlamentit, as për atë që thuhet që për një deputet për t'ju kufizuar të drejta duhet të kërkohet së paku, qoftë formalisht miratimi i parlamentit, çu veprohet edhe përpara me deputetët e tjerë. Të gjitha kanë kaluar në nivelin e parlamentit, janë miratuar nga parlamenti. Pastaj miratohen shtitë probleme e punë. Por ama duhet të respektojmë së paku formalisht kolonat e kushetutës dhe kolonat e rregullores. Së dyti, padyshim që kërkesat janë kërkesa që bien ndesh me funksionet e deputetit dhe veçanërisht të kryetarit të Partisë Demokratike dhe kryetarit të opozitës. Sepse të kërkosh të heqësh të drejtën lëvizjes në jashtë kryetarit të opozitës dhe kryetarit të PD-s dhe një deputeti është padyshim të kërkosh të cungosh të drejta aktivitetet e tij politike, gjë që nuk mund të ndodhi kurrë. Të kërkosh që kryetari i opozitës të shkojë të paraqitet çdo dy javë, është padyshim një gjë për të kërkuar për ta denigruar dhe për ta goditur në mënyrë absurde këtë gjë.